Arqyve, dhe një ne jemi në gazetari, uh, unë po bëj këtë gjë, e kam, kam ndërruar për e kohë që të bëja gazetarin, po e bëj, edhe kam qefë që në përmjet asaj që unë bëj të të japë shikusin një model të ri talk show, një model të ri bisetash televizive, për të thënë atyre që talk show televizive, dhe bëjt televizive, nuk është vetë me i gjeshojnë në për studio të rëmojshme, ku ka fyre, ku ka shari, ku ka tone të ngritur, për ka dhe biseda, oton, normale, ku gjithë shkëmbeni ideje, është një gjë që e bën ti. Është një gjë që e bëjun. E bën ndoshta edhe ndonjë tjetër, por nuk janë të shumta, dhe duhet të duhet shtohen programe të tilla. Po ti të duket ti do duket i vogël, i pamjaftushëm një program televiziv. Ti do doje një program, le të themi, të një shfaqje më të madhe me njerëz dhe mundësisht me një energji tjetër që ndodh aty? Dua të të kuptoj deri ku ka shkuar narcizizmi në këtë sens. Jo, jo, un un kam edhe ide dhe projekte në kokë, edhe për të bërë një program të madh. Nuk kam gjet opshion për ta për ta aplikuar do të përvoj ide dene një talk show të madhë, për të bëjt talk show ndryshe. Ala Kostanco. Ose ndoshtë jo nga base edhe një qikë më, më, një qikë më të ashpër, si Amerikanët, si me thënë, si... Po, ku të ketë edhe, të ketë edhe investigim, po të ketë, po, e rënsishme në një e talk show, përse, kur ti bënë që të duash, mund të bëshë raporte filmike, përse, do, do këtheshë në studio. Në studio njerëzit i duhet mësojnë, ata që do vinë, më që ti, ti nuk mund të flasë shkot, po dhe i përgjish për jetës përse ka rënë studio në time. Edhe, ti nuk mund të tjetër, Sepse shurja është është jashtë vokacionit tonë. Ti nuk mund të shpifësh. Të gjo, si e ke përbaluar ti në shpirtin të në të faktin që një dy njerëzë i ke këfutur kunja shumë të forta a fyse dhe disa po thua i ke rrahur me arogancë? Nuk jam shumë krenar, krenarë, pëtonë për to situatat, do dojë të mos eksistonin, do dojë të të arkivoshin, nuk jam krenarë, me thëndet, jo të betohem, nuk jam krenar. Kam një përshtypje që ti për një sukses televizit mund t'i bjesht dhe vetës me fuqia. Quet self-deprecation. Jo, ja, nuk, ja, ja, nuk, ja, nuk, jam krenar. Okej, okay. Nuk, nuk më ka bërë për që ti në pjesën e partë të shfaqjes u more me emrin. Uh, duke dhe disa një, njërzit që të zgjodhe që ata të qoheshin Mustafa dhe ti të, të meri emrat e tyre, ishin shumë interesant duhet të dhenë. Mm. Uh, duke si ti ke një logaritë të pa me këtë pasaktësine vendose se një emri të vjetër uh, le themi musliman. Që këti që është mucë hë nano të ashtë, mucë nano. Kjo është përfundim Nuk dhe duhet të qëtëson të të? Këshu jam thirë që shi vogëllë, në pëtëm. Mucë shumë këthirë që shi vogëllë. Ok. Muasë përthirë një një Mustafa. Ok. Edhe kërë e në Tiranë, surë të dinin, fillonë më të rrisin mucë. Pa e kërëkuar njëri. Që në këtu kuptimin, kërë vjenë punët e komunikimin publiku, nuk e kam... Nuk kam asiloj problemi. Por emri adi është një loj vule identitare që ne e kemi, si të mos në konteksin, në më tonë, sociale dhe politikë në cilin ne e mirë rritë. Për shumë ti dhe doje që të gjëshe Rudolf? Po, la më të ermë është. Po edhe adi. Edmond? Po, po, po. Ja. Oke. Okay. <laughs> pra, më ka përpështypje kjo. Ishte e përbaluar në mënyrë interesante, duhet të thënë, naturisht, unë e shofë me dasha mirësi atë që ti bënë, pra jo me dasha keqësi, më bëri shumë për shtype që ti uri këtheve për sëri me një loj këmgullje kryeneqe në problemet e tua me religionin, pra me besimin fetar. Uh, ti këtë reguar hapur që ti qardu që të ndos jashtë teje në raport me besimin, ti thjesht nuk do besosh në fund. Po kur nuk do besosh, muqi? Pse preka të teme, e cila edhe ashtu është shumë problematike? Duket si kur të pëlqen një loj rivaliteti aty, një loj, një loj beteje, një loj lufte. Jo, në në më ndoja ne ne duhet të flasim, është një temë e rëndësishme. Është një temë shumë e rëndësishme, një tem temë që dominon diskurin botëror sot, botëror. Dhe ne nuk është se jemi një vend si Slovenia, fjalë vend që kemi një homogenitet fetar edhe nuk A mund një... të thuash si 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 flitet sot bot, në botë në ç'mënyrë është diskuri kryesor në në ç'në sens? feja dominon. Me felë të tjetë ty, ty le të zorë një gazetet edhe le të themi, 20% e gazetet do t'jen shkrimi që kanë o me i gjë me naturë vetare që kanë ndodhur, o me i debat me naturë vetare që ndodhë. Pra, stë, po, eh, dominon. Uh, Muqë, pra, frazoje me një lojë guzimi, cili është qëtësimi kryesor i vërtet, real, që këti me besimin vetar në Shqipëri? Me cilin besim dhe cilë qëfar të shqetson të? Mos më bëj rath. Mua më fanatizmi vetar, është fanatizmi un, fetar. Unë kur shkoj në Fjellavien në Kavaj të prenten, dhe të gjoj me Alto Volandës për ndarën gjithë qytetin, predikimi që bërë një mami atje, kjo është një dhunë e pa falshme. Një dhunë vetëm akustike, apo është një dhunë konceptuale? Jo, akustike, doktrinore, aji, aji përqelë mesaje. Dhe i të gjojnë njerëzit që nuk duan të i të gjojnë. Unë se uptojit i gjojnë. Kjo është edhe kjo kam përshtypjen zëri dhe i zëri i lart i xhamive. Jo i lartë, jo, ai ai nuk ka punë me mua, unë un, nuk kam punë ta dëgjoj atë, ai s'ka punë me gjëra. Ti do sugjeroje për shkakun që ai ti dërgonte një SMS njerëzve që e ndjekin për shkakun do jo, të thotë. Ju tu flisat aty të që të janë jen një... jenë... xhami? Ose ti flisat aty. Tu flisat aty që janë xhami, është siç u flet prit aty që janë në në kish. Do të smer të përland. Më shqetëson edhe dhuna, dhuna akustike më shqetëson me me ezanin. Ezani duhet ndalohet në Shqipëri. Siç e kanë ndaluar në gjithë vendet e perëndimit. Kamë shtymar Kuda, më përëndim. Po Për e zani nuk gjohet,